Njëherë radhë parë, unë ju falenderoj që keni ardhë ju të medjave, që keni bërë rrugën me ardhë deri këtu edhe për të për të dhënë zakti aktiviteti që është organizu faktikisht nga OJQ të ndryshme. Ne si Diocezë Rrëshenit duke qenë këtu i jemi bashku kësa iniciative, jemi bashku kësa nisme me gjithë zemër, bashkë me tri tanë edhe shpresojmë që tjetë një mesazh sensibilizus me faktet konkrete, shpresojmë që po merret shtetit, themi kështu, për atë çfarë ka ndodhur. Dalja jon këtu do të hapi perspektivën, që do të thotë këtë, të krijojmë ambiente, të krijojmë vende, një edukim që tjetë sa më mbrojtës ndaj personave që kanë nevojë, sidomos personat, gratë, fëmijët, adoleshentët, personat me aftësi ndryshe dhe dhuna e çfarë do lloj, por në mënyrë veçantë ajo seksuale mos përsëritet më. Dhe ky është mesazhi që ne duam t'i japim. Sot jemi këtu me praninë tonë. Fatkeqësisht do thoja që shpeshherë zgjohemi vetëm kur ndodhin gjërat, fatkeqësisht, por duhet të bërë një punë e përditshme, një punë me gjithë familjes, sidomos me trit, që të kenë respekt për njëri tjetrin. Dhe mendoj që fjala respekt qëndron në thelb, që do thot këtë, të respektosh trupin e tjetrit, të respektosh vullnetin e tjetrit, lirin e tjetrit, edhe sidomos të respektosh kur tjetri është i dobët si në rastin e personave të mjetur. Edhe njëherë faleminderit, nuk e di tjetër. Se një mbledhje sa? Çështja kryesore janë dy rastet e përdhunimeve që kanë ndodhur në rrethin e Lezhës dhe ne donim të jepnim një mesazh solidariteti me viktimat e dhunës seksuale për t'i treguar që nuk janë vetëm edhe që ne solidarizohemi me kauzën dhe me dhimbjen e tyre, duam t'i tregojmë që ne nuk i viktimizojmë dhe duam të dënojmë gjithë ato që e viktimizojnë. Por nga ana tjetër ne duam të bëjmë disa kërkesa, siç është kërkesa për edukim seksuale dhe për barazi gjinore, kërkesa për të ngritur hapësira që janë të sigurta për vajzat e gratë, mundësia për të fuqizuar vajzat e gratë ekonomikisht, mundësia për të mbrojtur ato, sepse në shumë raste shteti i ka lënë në balt kur vjen puna tek mbrojtja ligjore apo tek mbrojtja me urdhër mbrojtjes në përgjykata apo policia që shumë shpesh është bërë palë në krim apo në dhunimin e këtyre vajzave. Është e rëndësishme që ne mos ta normalizojmë dhunën, është e rëndësishme që ne mos t'i lejojmë të tilla raste të kalojnë në heshtje. Janë raste alarmante dhe ne jemi shumë shqetësuara sepse ndihemi drejt për drejt kërcënuara nga kjo dhunë, qoftë dhunë seksuale apo dhunë psikologjike apo dhunë ekonomike. Emrin? Deni Sanxhaku. Të lutem. Okay, vajzat janë shumë të rrezikuara, sidomos në shoqërinë tonë. Unë jam një maturante dhe kur bëra ftesë që vajzat na bashkohen, asnjë nuk guxoi që të vinte. Kështu që vajza, sot ishte ajo, nesër jam unë, pasnesër do jesh ti. Protest për përdorimin e vajzave dhe të grave shqiptare. Ne atë sim krim. Me pas frikë me dalë në rrugë madhe, se të kapin, su të s'ke besim. Se shteti sash, duke t'i bo, ata 5 që kanë nëllë, që nga kanë nëllë në fshatin tonë, në rrëthin tonë, ata dunë lidhë, e dunë shumë e benzinit digjen ka dalë të shofi kritë poplë shqiptarë. Jo mi dënu me të shkurtohet, të pa shkurtohet. A të t'ishtë mirë që prindit mërëshë me tepër me fmijët e tyre? Sigurisht po. Fmija du të mërë qështë të shkrynë kopshtë. Edhe du të merët me të, sepse fëmija është i pëndurët pasigurta. Shnetë.